Ka pasur shumë zhvillime, normalisht vizita e djeshme e Grenell në Kosovë dhe një vizit në Serbi. Si duhet parë gjitha këto zhvillime me 4 shtatorë në nënshkrua marveshja me njëherë Amerikanët kërkojnë implementimin e saj? Po, kjo vizita djeshme e Grenellit, e cila ishte e shkurë të tasha, po edhe me ekipin me cilën kishte ardhur, dhe më thonë, ka këtë, me sa kuptova unë, qëllimin e krijimit të një përshtypje të qytetarët e Kosovës, besoja të qytetarët e Serbisë, se marveshja me nënshkruar me 4 shtator në Washington nuk ka qenë vetëm farsë, po është marveshje që do të implementohet, veçanërisht në rrafshin ose në pikat që kanë bënë me ekonominë, ndërlidhjet ekonomike mes Kosovës edhe Serbisë, po megjithatë, me aq sa e përcjella unë dje nga deklarimet e tyre, prapë nuk është se u qartësua saksisht se çka përmbana e marveshje dhe cilat do t'jenë ato përfitime që do t'i ketë Kosova, natyrisht që është folur për këto projektet infrastrukturore, po veçanërisht për mu mbetet vazhdimisht e paqartë, e ende edhe ma e paqartë, mendoj kjo fjalia e famshme me cilën zakonisht Grenell po e spjegon marveshjen edhe dialogun në Washington, e që është do t'krijojnë vende pune, dhe unë ende duke kam qartë se si do t'krijojnë ato vende pune, ku, qëfar vende pune dhe në qëfar mënyrë. Pra në këtë drejtim... Po, këto krijimi vendeve pune, nëse me vende pune, po nënkuptojnë vetëm këto projektet infrastrukturore, së pari duhet ta kemi parasysh që kjo është, si që kemi pasur në përvojën edhe me Bechtelin, është një punësim i pak kualifikuar. Dhe duke qenë punësim i pak kualifikuar, është punësim që paguhet shumë pak. Pra, në këtë drejtim, konsideroj që të punësuar, atë nuk është se do të përfitojnë kështë disë qka. Visar, nuk ka më problemi se si po interpretojnë, apo qka po interpretojnë, a e dynë qësh po e këtë marveshje, se si po interpretojnë. Video 12 regjia, nëse ka mundësi të lutëm, se nuk është çështje se si po interpretojnë, se kemi dëgju deklaratat e Trumpit për mënyrën se qëfar rëndësie ka kjo marveshje, neve na bënd të quditë me gjithve pikërisht mënyra se si po interpretojnë.